Mirëmbrëma dhe mirëseerdhë në këtë episod të ri të 31 minuta. Ligji është i njëjtë për gjithë, por kjo jo gjithmonë vlen në Shqipëri dhe për më tepër kur kemi të bëjmë me subjekte shtetërore. Nëse një i vetpunësuar apo një subjekt privat nuk paguan detyrimet shoqërore dhe shëndetësore, ndaj tij nisin automatikisht gjobat dhe sanksionet. Por nëse kjo ndodh me njësitë bashkëqeverisë vendore, një pjesë të cilave prej vitesh nuk i kanë derdhur sigurimet shoqërore dhe shëndetësore për punonjësit e tyre, përvoja ka treguar se nuk ka asnjë mas ndaj asnjë zyrtari që është përgjegjës për këtë situatë. Guri Goxhaj është pensionist. Ka punuar një jetë të tërën të Pelen, tani banon në kryeqytet dhe ka disa vite që gëzon të drejtën e një pensioni relativisht të mirë. Ka punuar në Ndërmarrje Republike dhe thotë se pensionin e ka përfituar sipas të gjitha rregullave që janë në fuqi. Nuk ka rënë të këmbgul si pensioni ende është i ulët dhe se në kushtet aktuale ai nuk i përballon dot të gjitha shpenzimet e duhura, por më mirë me pension se sa pa të. Majlinda Konini është financiare me përvojë të gjatë pune, pavarësisht moshës së re në një nga kompanitë e bizneseve në Tiranë. Ajo ka plotësuar me qindra dhe mijëra formularë të shpenzimeve të subjektit ku punon, ku përfshihen edhe kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, të cilat duhet të dorëzohen saktësisht para çdo date 20 të muajit. Në rast mos pagese në kohë për arsye nga më të ndryshmet për shkak të mos likuiditetit nga furnitori kryesor apo vështirësi financiare likuiditeti brenda muajit, nga ana e sistemit tatimor apo sistemit online që është për llogaritë e detyrimeve dhe e gjobave dhe kamat bonesave nga sistemi tatime.gov.al, subjektit i sankcionohet gjoba për 10.000 lekë të reja që është gjoba fillestare dhe kamat boneset dhe interesat që merr në mënyrë elektronike, në mënyrë progresive çdo ditë sistemi tatimor. Në subjektet private nuk mungojnë penalitetet ligjore, dhe ato janë edhe ekstreme. Malinda e përmend ta për këtë. Për të gjitha këto gjoba dhe interesa është marrë një fushatë të bllokimi llogarish, jo për detyrimet, po për shkak të detyrimeve të gjobave dhe interesave dhe kamat bonesave që kishte në sistemin tatimor. Nuk ndodh të gjithë një kështu, pavarësisht penaliteteve ligjore. Ti ke punuar gjithë jetën, shkon të aplikosh për pensionin mujor dhe as në të papriturën se nuk të takon të marrësh këtë përfitim që ta jep ligji. Në Institutin e Sigurimeve Shoqërore, zëvendës drejtori i përgjithshëm Ali Emini thotë se jo gjithmonë subjektet paguajnë sipas ligjit kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Kote fundit ka pasur mjaft problematika, ka pasur mjaft njerëz që janë duke aplikuar për pension se kanë plotësuar moshën. Dhe ndërkohë gjendin për para faktit që kanë kontributet papaguara. Pavarësisht se kjo nuk është, si të thuash, një problem, një përgjegjësi drejt për drejtë e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, sepse siç e thash dhe më përpara, nuk është Instituti i Sigurimit apo agjencitë e tij në përrethe që të bëjnë këtë lloj kontrolli. Po sidoqoftë jetë përpara njerëzve që gjenden për para fakteve që s'kan kontributet të derdura, kjo është një çështje që kërkon një zgjidhje. A është kjo një fenomen shqetësues dhe a i përket vetëm enteve private, pra kompanive të biznesit, apo është i vërejtur edhe në entet publike? Në institut të thonë se jo vetëm kompani private, por dhe bashki nuk paguajnë kontribute që janë të detyrueshme si pas ligjit. Janë rreth 300 milion lek debitor institucione shtetërore, kryesisht organet pushtetit lokal, nuk janë detyrime të vitit më të fundit, por janë detyrime që vijnë edhe nga 7-8 vite më përpara, të cilët nuk kanë paguar kontributet dhe për muaj të caktuar apo periudha të caktuara njerëzit i kanë të pasiguruar. Unë të them, s'kam asnjë ndrojtje të them për shembull që Bashkia Kukës, edhe institucionet që kanë qenë varësi të saj kanë një borxh që është më i madh ndër këto organet, po themi në këto organizmat publike. Në fakt, është një lajm i keq se tregon që institucioni i bashkisë nuk është konsoliduar në atë masë që duhet, nuk raakordojnë punën mes tyre, nuk bashkëpunojnë mes tyre, me qëllim që punojësit t'ju jepet ajo që ju takon, që është një drejtë themelore, pagesa e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Por institucionet publike kanë përplasje për këtë çështje. Drejtori i Drejtorisë së Financave Vendore në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë, Fran Brahimi, e përjashton thuajse tërësisht të dukuri. Jo, thot ai, nuk është e mundur që bashkitë të jenë debitore për sa i takon sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, aq më tepër kur të ardhurat e njësive vendore janë rritur ndjesh.
Unë mund t'ju konfirmoj që ne nuk kemi, aktualisht nuk kemi asnjë dhënë që bashkitë dhe qarqet e vendit nuk kanë paguar shkrimin shoqëror për punojësit e tyre. Dhe është një problem i cili nuk duhet të jetë, dhe po të kemë të dhëna, merren më asa duhet të jenë drastike ndaj atyre bashkive të cilat nuk e kanë bërë një gjatë tillë, po unë them që është e pamundur, është e mundur që të bëhet, sepse për çdo muaj që bën pagesat e punojësve, nuk bën pagesat dot, po nuk u paguan të shumë shoqërore. Instituti Sigurime Shoqërore këmbgul se ka shembuj të detyrimeve të papaguara dhe madje ka dhe adresim konkret se kush duhet të investojë për të grumbulluar këto detyrime. Kemi pasur raste që prokuroria ka marrë subjektet të pandehur, i ka marrë në përgjegjësi penale sepse ka subjekte që kanë mbajtur kontributin e punëtorëve nga paga dhe nuk kanë paguar. Nuk kanë paguar kontributet, por kjo është vjedhje. Sepse kontributet në qofë se mi banë nga paga, duhet i devë dhe destinacion. Dhe destinacion janë logaritet të atimeve të sigurime. Përse raportohen detyrimet të tila pra kontributet papaguara nga entitetet shtetërore, ndërkohë që nëse kjo ndodh me subjektet publike, penalitetet janë të menjeshme, nga gjobat e këmbëdhënesat e deri tek mbyllja e subjekteve. Drejtori i financave vendore është kategori kur thotë se masat ndaj një tokuri të tillë duhet të jenë drastike. Institucionet që përgjigjen për këtë kanë emrat përveçëm, thot ai. Kur fillohet projekt buxheti dhe çdo buxhet që fillohet, planifikohet dhe miratohet, gjaja e parë e pa diskutueshme, e pa të lëshme, është miratimi i fondit për paga dhe sigurime. Dhe nëse ka të gjëra të tilla, institucionet që kanë kontaktet e para me këtë bashki, duhet të marrin masat ekstreme që jep ligji ose në kundër duhet të marrin përgjegjësinë e tyre. Duhet të bëj një sqarim këtu në mes që sigurimet shoqërore nuk mund të shkojnë në subjekte, sepse thjesht për lehtësimin e klimës biznesit e tjerë e tjerë janë marrë masa që inspektimi i kontributeve të paguara, të papaguara, borxheve, detyrimeve të tjera të bëhet vetëm nga inspektorët e drejtorisë përgjithshme të tatimeve dhe organeve që ka ajo nëpër rrethe, si dhe nga inspektorët e punës, cilë natyrisht kontrollojnë marrëdhënien e punës. Fran Brahimi jep edhe një shembull konkret se si ka ndodhur që bashkia Lezh të mos paguajë as pagat dhe as kontributet, por ai tregon dhe zgjidhjen e gjetur. Ne kemi pasur raste vitin e kaluar që një bashki, bashkia Lezh konkretisht, nuk ka paguar për 3 muaj, 4 muaj pagat e punojësve sepse nuk arriti të mbledhin të ardhurat e parashikuara dhe sigurisht që marrëdhëniet kanë qenë me midis bashkisë dhe punojësve, kanë marrë dakordsi njëra si cilës spal dhe në vitin tjetër ka paguar pagat e sigurisë shoqërore. Pra, sigurisë shoqërore janë një detyrim i patolerueshëm, në qen plan dhe në fakt. Ligji shqiptar specifikon si autoritet ligjor, pra si agent fiskal për mbledhjen e detyrimeve, drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Alketa Çabej, eksperte në këtë drejtori, i tha Radio Televizionit Shqiptar se ligji nuk specifikon përgjegjësi të veçanta për mungesën e pagesës së detyrimeve për pension në rastin e subjekteve publike dhe privat. Ato trajtohen një lloj sa i përket penaliteteve. Të gjithë tatim paguese që janë me tatim fitimi, ku janë dhe institucionet buxhetore, është 10.000 lekë për çdo muaj bonesë, kurse për tatim paguese të tjerë është 5.000 lekë për çdo muaj bonesë. Në rast se ne kemi deklarimin afat, që është data 20 e muajit pasardhës, por nuk kemi pagimin e detyrimeve të sigurimeve shoqërore shëndetësore, atëherë ne do kemi përsëri penalitete, që është 0.06% për çdo ditë vonesë të detyrimit të papaguar. Do thotë që në rast se ti nuk e paguar fare e gjithë shumës totale të detyrimit, në rast se ke paguar pjesërisht të diferencës ndërmjet detyrimit për të paguar dhe shumës së paguar. Dhe veç kësaj, kemi edhe një kamat vonesë për pagesë të vonuar që është 120% e interesit të Bankës Shqipërisë, ndër bankar të Bankës Shqipërisë, që është e llogaritur për çdo 3 mujor. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve i respekton këto kërkesë ligjore për çdo lloj subjekti në Shqipëri? Drejtoria e përgjithshme e tatimeve i respekton pasi sistemi për deklarim është online dhe tatim paguesi duhet zbatojë në legjislacionin tatimor që është në fuqi. Qofshin këto dhe institucione publike? Qofshin këto dhe institucione publike. Të gjithë institucionet si publike si private, tatim paguesi që ushtrojnë aktivitet ekonomik, duhet respektojnë afatet ligjore të vendosura në dispozitat e sigurimi shoqërore shëndetësore. Pavarësisht deklarimit zyrtar të autoritetit të tatim taksave, që është autoriteti përgjegjës ligjor për grumbullimin e tyre, në praktikë evidentohen subjekte buxhetore dhe jo buxhetore që nuk respektojnë ligjin, përfshirë këtu dhe njësitë pushtetit vendor. A ndjehen të penalizuar për mungesë të kontributave punojësit e bashkive? Tek ligji i financave të veçorisë vendore, ne kemi parashikuar që edhe një bashki nëse ndodhet në një kushtet e një falimentimi financiar,
pagat e shpërimit të jenë të garantuara. A mos ndikon pikërisht niveli borxhit të pavësia paguse tek në një bashki? Po, është një fenomen i para disa viteve, para se të fillonte zbatimi i reformës administrative territoriale, ka qenë një borx i evidentuar rreth 11.8 miliard në fillim vitit 2016, një borx i lartë për buxhetet e bashkive. Ju kemi kërkuar në të kohë që të bëjnë një orar ose një plan shtyrjes tyre dhe nga viti 2016 deri më sot mund të themi që borxhi është ulur stoku nga 11.8 në 6.8. Të papranueshme dhe ligjërisht të dënueshme që bashkitë të mos paguajnë kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore, në nënvizon drejtori ekzekutiv i Shoqatës së Bashkive Agrona Xhimali. Ai këmbgul se mos pagesa e sigurimeve nga bashkitë është e patolerueshme. Por mua përgjegjësia kryesore i bi spari bashkisë, nuk ndje keq ta them këtë për bashkitë pasi jam avokati i tyre në një farë mënyre, por mbi të gjitha mbroj dhe kërkoj dhe insistoj që bashkitë të respektojnë të drejtat e punojse. Në këtë rast, pra them në mënyrë të drejtë për drejtë, jam në anën e punojse të bashkisë që kanë punuar, kanë kontribuar në atë bashki dhe me të pa drejtë nuk ju reflektohet sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Borxhi është borxh dhe ai duhet paguar, për më tepër kur prek detyrimi ligjor të pensionit. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i Institutit të Sigurimit Shoqërore Ali Emini thotë se ka një vëmendje të shtuar për të minimizuar këtë dukuri. Një dënsi e veçantë diskutimit i është dhënë këtyre detyrimeve. Për të marrë masa në radhë parë, të inspektohen këto subjekte dhe të detyrohen që të derdhin kontributet, dhe në radhë të dytë neve kemi parë mundësinë, kemi hartuar një draft që faktikisht ka dakordsinë edhe të stafit të Ministrisë së Financave, ku të themi së paku që nëse ndërmarrja apo subjekti është debitor në organet tatimore për kontribute sigurimi shoqërore dhe shëndetësore të papaguara, të paktën të lejohet subjekti të derdhë kontributet vetëm për atë persona që janë në prag të pensionit. Çfarë ndodh pra nëse nuk arrin që fondi i paguar për sigurimin shoqërore nga pushteti vendor të jetë i mangët, pra të mos jetë kompensohet nga buxheti qendror? Skema është teknikisht me humbje, por ka edhe vende tjera që është me humbje, por shteti sigurisht që në funksion të detyrimi kushtetues ligjor e ka të garantuar në pensionistët të garantuar, sepse ajo pjesë që i mungon anëmitis kontribuesit dhe përfituesit, ku ne jo vetëm tani, po në vite e bëjmë një kompensim të tillë, është e garantuar dhe puna e parë që bëhet kjo rregullim. Në çfarë do lloj rrethane nuk është justifikuar as pak mos pagesa sigurime shoqërore, ndërkohë që i paguan rrogën dhe nuk i pagu sigurimet të shoqërore, kjo nuk justifikohet të farë. Në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë, këtë duguri nuk e shohen me shqetësim, sepse pavarësisht borxheve të vitet kaluara, ka një nivel të lavdërushëm të shlyerjes së tyre. Ne tani po kalojmë te faza e dytë forcimit të financave publike, do të thënë që po shtrihet edhe tek financat vendore për të ndihmuar ato pikërisht, domethënë për të përmirësuar menaxhimin financiar që të shmangin detyrimet prapambetura apo edhe të rrisin eficiencën e shpenzimeve. Sipas të dhënave të Shoqatës së Bashkive, pushteti vendor kishte të punësuar në vitin 2018 rreth 33.500 punonjës nga 22.000 në vitin 2015, ose 11.500 punonjës më shumë. Nga transferimi i funksioneve të reja, nuk janë më shumë se 10.000 punonjës. Bashkitë kanë borxhet papaguara në vite, kanë rritur efikasitetin në grumbullimin e të ardhurave dhe menaxhimin e shpenzimeve në vitet e fundit, edhe pse borxhet tyre dhe kontributet për pensione nuk duhet të ishte dhe as të jetë një problem. Është një shkak që mund të ketë quar, por është sërish e pajustifikuar dhe e papranuar që në kurriz të rritjes numrit të punojësve ti mos të bësh pagesën e kontributeve të sigurimeve shëndetësore dhe shoqërore.
Guri Goxhaj është i qetë, ai merr pensionin rregullisht. Nuk do ndodhë që edhe bashkëmosatarët e tij të mos paguhen me pensionin mujor, pavarësisht problematikës së shumë bashkive në vend me sigurime shoqërore. Autoritetet garantojnë se buxheti i shtetit do të paguajë diferencën e skemës deficitare të pensioneve, edhe kur bashkitë nuk do të kenë mundësi të paguajnë. Dhe pavarësisht se Ministri i Financave shpreh se borxhet nuk zhduken por transferohen, janë sërish qytetarët që paguajnë dyfish, një herë kur i mbajnë sigurimet dhe një herë kur duhet të kompensojnë përmes taksave sigurimet e padrejtë nga pushteti lokal. Ndërkohë, deri tani ligji duket se nuk funksionon një lloj si për subjektet private dhe për institucionet shtetërore. Për të parët, pritën gjoba e kanë dëshkime automatike, për të dytët, shteti toleron prej vitesh.